Rigjykimi për zjarrin në spitalin modular në Tetova se si të filloj. Në seancën e sotme nuk u paraqit gjykatësi Jordan Velkovski për shkaqe shëndetësore, pasi që i njëjti kishte kryer një operacion. Kjo është hera e tretë që anulohet fillimi i seancës së parë për zjarrin në spitalin modular në Tetov, që ndodhi më 8 shtator të vitit 2021, ku jetën e humbën 14 persona, shumica pacientë që shëroheshin nga koronavirusi. Seanca e radhës është të caktuar për më 15 janar të vitit të ardhshëm. Familjarët janë të revoltuar sepse siç thon, secila seancë anulohet për arsye të kota. Secila seancë e merr kani sugjerim për shkaqe të kotit se anulohen seanca. Ne e shohim si familjarë të viktimave që secila seancë e bën kani dhimbje te ne familjarët. Kështu që seancë sotme u anulua shkaqe se gjyqtari që duhet të marrë seancën, qenë ka operuar edhe ushti seancën në 15 janar. Kështu që ne si familjar e kena hop durimin më në këtë drejtësi, në këtë qytet. Për në përmet medjave tuja u e bëj apel gjigjit themelor të Tetovës të marrë dhe një ma me gjithë minë, si me thonë një gjithë, bëhet seancën në e përgjithmonë dhe t'i apëm fund kësaj pune të spitalit modular. Mujnë e kalur, gjë anullu, edhe sot gjinalohet, edhe 15 janar gjithë e mam seancën e asë dhe tretë seancë, për ne është një e lëshme shumë, edhe kështë psikikisht edhe moralisht tinat lëshme shumë si familjar. Florin Besimi ish drejtori i spitalit klinik të Tetovës në kohën kur ndodhi tragjedia në spitalin modular, shpreson që ky proces të finalizohet sa më shpejt. Se shpresoj se ky proces do të finalizohet sa më shpejt dhe do të merre parasysh nga kjo gjykatë vendimet dhe rekomandimet e gjykatës më së lartë, të më thonë gjykatës së apelit. Në asnjë sens nuk kam munguar, jam paraqit rregullisht, të më thonë në kohë, çdo herë kam qenë prezant edhe unë edhe mbrojtësit e mi avokatët. Ndryshe në zjarrin që përfshiu spitalin modular të Tetovës në shtator të vitit 2021, humbën jetën 14 persona, nga të cilët 2 persona ishin familjarë të cilët kujdeseshin për të sëmurët. Gjykata e apelit në Gostivar në maj të këtij viti e ktheu lëndën për rigjykim me arsyetimin se akt gjykimi i parë ka qenë i paqartë dhe se gjykata e Tetovës nuk ka vepruar me kujdesin e duhur, si dhe është i papërshtatshëm për shqyrtim. Rigjykimi do të vazhdojë me 2 persona fizik, ish drejtorin Florin Besimi dhe ish drejtorin ekonomik Artan Etemi, si dhe Spitali Klinik i Tetovës, ndërsa rigjykimi nuk përfshin mjekun Boban Vucevski, i cili ishte përgjegjës i qendrës së Covidit në Tetov, ku ndodhi tragjedia.